Dëgjoj. Si ka mundësi bëhet baterdia në Dubai me portapoti, ju lëshoni këng të veshur si sheik? O ne jemi nona me ja. Unë i dua shumë, Endri dhe Stefi, Sara dua një siren se janë the one and only. Kjo anti-reklama që ka ndodhur Dubai me një... Faleminderit. Me një... ngjarje, të themi... Të saj, mua nuk më duke besuash me fare. Shumë të diskutuar dhe shumë të përfolur, ndoshta edhe në përbot, po... Unë nuk mendoj se kaq sa përfitet unë Shqipëri, flitet në vendet tjera. Asë në ke qanë fare njeri. Po, mende, po, mos ta themi. Tu dërdëllisi, kupton?